Mendoj që gratë munden edhe e din me ja dalë me marrë, na ashtu shtu presidentin e kemi pas gjenis femrore, kështu që gratë po ja dalin tashmë. Tash besoj që edhe gratë në përgjithësi kanë arrit me marrë vendin e tyre duhur, me merita normalisht, shkollime e band vetën, edhe kanë tregu që në shumë aspekte dhe sfera janë edhe kogja madzoja, cilat thonë me dhonë sa ma shumë dashni, sa ma shumë unitet me njëri tjetrin, mos me marrë jetën për të mirë qenë, me jetu të tashmën. Mirë, faleminderit. Prej punës. Po, tash pauzë. Mirë. Që punoni palë të në drejtoritë të arsimit. Drejtoritë arsimit, një detyrë kogja me... Edhe me përgjithësi, po edhe mi një kësesh kur e ton punën. Dhe konë që sa viti këtë punë e bënë? Prej viti 2018 jam pjesë e komunës Prishtinës. Ndërsa që 2 vite afër në drejtoritë të arsimit. A do sash vështirë, sa të ka bënë më dërzu? Unë me profesion jam psikologe, kështu që në shaq që kjo më ndihmon pak edhe me dashtë punën, nuk e kam problem, unë jam pjesë e reportit të familjes hershme, arsimit parafillor, kështu që e du qatë punë dhe e bëj me shumë qef. Spajtë puna mirë? Mirë, perfekt. Ta është bërë? E pa drejtë si grua, do një herë. Pa mund shme në vendit tonë me qenë pa u po do një pa drejtë. Në është po, mu nuk më ka rastis. Jo. Fatë mirësisht. Jo, nuk jam të e majtë mend ose të e kujtu që në njerë mu ka bue pa drejtë qofë vendin e punës ose njëtë. A japin drejta duara një gruas në vend punës, si mendon ti? Po tash besoj që po, nështë përpara ka qenë pak ma sfiduese kjo pjesë. Tash besoj që edhe gratë në përgjithësi kanë arrit me marrë vendin e tyre duhur, me merita normalisht, shkollime e band vetën, edhe kanë tregu që në shumë aspekte dhe sfera janë edhe kogja madzoja se me shpejt. Madzoja se me shpejt. Normalisht. A mund një grua t'ja del pa ndihmën e një burri? Po. Çdo herë. Bile unë mendoj që meshkujt e kanë ma problemi a dalë pa ndihmën e një gruaje. Duket që je shumë feminist, a? Ja, mundohem. Po normalisht gjithmonë pa e cënu edhe të drejtat e meshkujve. A përcënon drejtat e një gruaje sot, një femre? Si e shet në vendin tonë, ku jetoj? Jo çdo herë. Unë e ceka dhe ma herët që përpara nështë ka qenë pak më theksume, që kemi jetu me një ambient të tillë. Po tash ka fillu edhe gratë në përgjithësi po e shohin vlerën e tyne, kanë fillu me u pavarësu ma shumë edhe normalisht që nuk lejojnë asnjëna mi u bo pa drejtësi, kështu që tash nuk besoj që është qysh ka qenë atëherë. A do të jenë gratë pavarura të mos ndikon shumë prej gjenesë mashkullore? Po, duhet me qenë zoja vetës pa tjetër. Jo veç që mos me ndiku prej gjenisë mashkullore, po thjesht me pas atë lirinë e vetë, pavarësinë e vetë, shkollimin e duhur, punën për vetë, që ato me ndi zojat vetës, jo për dika tjetër. A si e se përgjithësi një grua sot shoqërinë tonë një bajtë? Si e shen një grua sot, ku ka ecur? Po tash, një gru sot e ceka dhe ma herët që po i din vlerat e veta, e din që ka dënë, e din që ka pret për jetës, nuk toleron pa drejtësi, nuk toleron nështë dinamikat e jetës që po janë shumë trona tash edhe mundën me ndiku edhe në aspektin mendor. Kështu që e din streset, ma larg streseve. Mendoj që gratë munden edhe e din me ja dalë me marrë, na ashtu shtu presidentin e kemi pas gjenis femrore, kështu që gratë po ja dalin tash ma mirë. A do të ka qenë vendimi më i vështirë që ke pas ditën tonë? Vendimin më të vështirë që ke pasur. Sigurisht ke pasur vendime. Një grua dimensionale shumë tjetë, mos të ketë tjetë vendime është. Po normalisht, tash unë në jetë jam sfidu në shumë lloj mënyra edhe me shëndet edhe profesional, po normalisht që për neve, gjenisë femrore, për neve gratë është sfiduese edhe pjesa edhe vendimet që i merr tash, sidomos kur je prind, kur bosh nën, kështu që nështë që prej vendimeve më të vështira që ka mundemi marrësh në qatë pjesë. Që ke pasur por ti atë pjesë ku ke qenë nën. S'ta ka qenë, domethënë ti nuk ke qenë atë kohën e përgatitur me qenë nën apo si
Jo, po vjen, unë mendoj që jo të gjithë mundën me qenë të gatshëm me u bu prind, se vjen një periudhë, kurdo që vjen, është koha përqëtësie, duhesh me ditë që pavarësisht se çfarë vendimesh ke me marrë një jetë, ashtu e ki edhe një jetë tjetër e cila komplet varet prej teje. Dhe çdo vendim për ty duhesh me mendu 2-3 herë para se me marrë çato. A për ka sot ato gra për me qenë nona, si shet sot? Tash normalisht. Ne di që tash normal qas janë shumë libra edhe në rrjete sociale, sa i përket me lexu gjëra se çysh ndihmojnë për me qenë prind më i mirë. E di që është më e madhe se sa përpara nuk ka pas shumë, kështu që kjo mundet me ia vlerësu prindve pjesën me qenë prind i mirë ose jo. Mendoj që janë më të përgatituna, se janë më të pavaruna, përpara ndoshta edhe bashkëjetesa me shumë njerëz, me shumë antare ka bo dhe më të vështirë pjesën e qenurit prind ose non, po tash është më lehtë besoj. Karriera për ty apo familja, fëmija? Familja. Pa ana shkalu ato, po veç kush është prind e din çfarë rëndësie ka familja dhe fëmijat e tij. Për ato gra që nisojnë një herë karrierën, pastaj për të krijuar familje. Ajo është zgjidhje e secilit. Besoj që herdo kur që të krijojmë familje kanë me pa që edhe krijimi i familjes është domosdoshmëri për me qenë njëri përmbushur. Është privilegj, është bekim. Dhuratë e madhe, bekim ti është. Është bekim shumë e vërtet. Unë nuk di shoj këto, të gjitha nënave që e ndjen veten ashtu. Do në fund gjitha gra, gjitha vajzave, një mesazh që kishte dhënë për jetë që i shërben, çfarë kishte thënë? Jo veç vajzave dhe grave, po gjithve kisha thënë me dhonë sa ma shumë dashni, sa ma shumë unitet me njëri tjetrin, mos me marrë jetën për të mirë qenë, me jetu të tashmen, jo shumë, na po kemi predispozitat me fokusu shumë në të ardhmen, po harrojmë me shiju çdo moment. Që kjo është e rëndësishme. Edhe normalisht më kujdes për shëndetin. Isha shumë kënaqësi që shijova këtë intervistë. Të uroj më të mirat në jetë, punë pa lodhshme edhe shumë suksese. Gjithashtu kalofshi.